F, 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 fizik, po, unë jam fizik, mirë, fiz, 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 fiz teloshja! Mirëdita, profesor. Mirëdita, Fiz. Po qysh je moj Fiz teloshe. Urt, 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 profesor. Ja veç ati menu. Ani Fiz, a ke mësu hiç, a? Po. Bravo, Fiz. E po mirë, Fiz. Me të vjen diçka Fiz që ki farë mbiemni pak. Shumë interesant të qysh teloshe. Po kështu një jetë, mos je telash, telashxhi, jo. Jo, profesor, përkundrazi, unë jam një tip shumë serioze. Edhe punëtore? Po e di që, ja, e di që je serioze, po thash aty për shkak mbiemrit, teloshe, aty kështu, e të përditshme. E po mirë, po. Pyetja parë, Fiz është kështu. Ti gjindesh me një tren. E në tren janë kupet. Pi një kupeve je ti mrena në to. Është shumë vapë. Shka bon ti ato që me t'u flladit mrena kupeja pak? O, profesor, shumë lehtë. E qeli dritoren. Bravo, e qeli dritoren, shumë mirë. Më fal. E po mirë, jashtë është shumë ftoft, edhe fryn era 10 metra në sekond. Tash mrena kupeja, për sa kohë flladitet? Për 5 minuta. Mm. E, vje keq, Fiz, kogja nga të po. Shok profesor, a kalova? Ja valla s'kalove, Fiz. Edhe më duket që kogja problem që ky, që ky mbiemni dyqysh si si, më ka hin në kokë, edhe mua dhe ty më duket si me kon problematike, që ka mundësi afatin tjetër bre, Ndërroje bre këtë mbiemën, teloshe, mos po të bën dyqysh shka. Valla mirë e ki profesor, se baba ki martona dhe ndrroj mbiemnin. Ha, bravo, martohesh, e hjek mbiemnin, hiqen teloshe, tanët. Ani Fiz. Ditën e mirë profesor. Ditën e mirë Fiz. Fiz? Një dren? Qa po bën? A ki provim? Kesh vëlla rosh, katër lëmsh. Pse, qa tha? Nuk e di çka drenve, çka do që të thët profesori fizikës. Dritore mos gabo me qel. Dritore mos me qel hiç? Mos me qel dritore, çka dush tjetër bë dritore mos me qel. Hajt që shkova provim, hajt. Dren, salamadia! Ai, e te te te. Jo, profesor. Ule, ule, ule. Eh, Dren. Dren, jeta jote salamadi më duket. Ja, profesor, përkundrazi, unë jam një tip shumë serioz. Një me a? Menova ti për shkak mbiemrit, salamadi. E, mirë, bravo, bashkë më pëlqen, shumë mirë. Pyetja është kështu, Dren. Gjinesh në tren mrena, në kupe, me një vagon. Po. Edhe ato është shumë nxehtë. Po. Shka duhet me bo që me konë mrena pak ma fllad me, me ni vetën mirë? Mu flladitun a? Ha! E kisha hek joknën. Po po, joknja nuk mjafton. Hala nxehtë o. Hala, a? E kisha hek edhe xhemperin. E kisha hek xhemperin, po ato shumë bën nxehtë. As xhemperi s'bën punë. Profesor, isha desh krejt cullak, isha desh. E, valla, E, ishe desh cullak, po ato ka xhin, drenu, plot xhin, mu po, mu po hor. O, profesor, a ka xhin aty a s'ka? A bona horën a s'bona? Nuk o tu ma ni hiq, se me kajt nonën s'ta qela dritaren. Pa, bili? Hiq. Se shi. Ke kalu, Dren, hajt. Kalova? Pa, po. Hajt. Hajde. Një tru, atë që ishte një tru. Kisha ka dhunë të i qëllu.